vais. Os vais, a bunda, de fora, o mundo que é da bunda. Sigur që gjasë më nejtë të sjaste për gjithmon. Oh, oh, oh. E ti, e ti, sdo të shonë në synë tjetër. E ti, e ti, e asnjëherë më si më parë. Ka për mua vetëm një njeri. E ti, e ti. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Miriam Cani. Për të parë më shumë video nga The Voice Kids, klikoni mbi linkun këtu dhe mos harroni të regjistroheni në kanalin tonë.